Mirë mbrëma të nderuar mësues, nxënës dhe prindër. Mirë se keni ardhur. Vitet kalojnë, koha ikën dhe ne rritemi si pa e kuptuar. Por asnjëherë, nga mendja dhe kujdesa jon, nuk do të harojmë ditën e parë të shkollës, mësuesin ton të parë, që me dashuri dhe ngrohtësi na futi në rrugën e dijes, ndaj dhe vetiu rrjedhin vargjet. Mësuesi im, kur s'të haroj, një malë respekti rritet pambarim, sa shumë kujtime që nuk do shuhen, do mbeten gjallë në shpirtin ti. Është puna dhe kujdesi i vazhdueshëm i mësuesve tan që na mëkuan me dashurinë e madhe për librin, për mësimin, që na kalitën vullnetin për të arritur këtu ku jemi sot. Faleminderit mësuesve tan, nder dhe respekt kudo që janë. Bashkia e qytetit dhe Drejtoria Arsimore Rajonale Vlorë organizoi sot këtë veprimtari kushtuar nxënësve më të mirë, ata që me të vërtetë quhen aseti më i çmuar. Është e natyrshme dhe meritueshme që ata të nderohen dhe të vlerësohen. Më lejoni që në emrin tuaj të ftoj këtu kryetarin e bashkisë së qytetit tonë, zotin Dritan Leli, për të shpëndar disa nga këto vlerësime të akorduara. Mora një nga këto certifikata në të cilën është shkruar fjala krenaria e qytetit. E mora jo pashkak. Kur nisa që këtu më këshim bërë gati një fjalim, cili duhet e lexoja para jush, mendoj që ju jeni më shumë se fjalet që unë kisha përgatitur të thosha këtu me sysh. Sepse sot meritoni një titull të madh, që është krenaria e qytetit. Dhe sigurisht që janë të pakt njerëzit e këti qyteti që një mosh kaq të re ta meritojnë këtë vlerësi. Dhe ju e merrni për një arsye të madhe, sepse dini të jeni vetëm të shkëlqyer. Dhe unë i them të gjithëve bravo. Arsimi është aseti më i madh që një kom mund të krijojë. Dhe në krye të tij, duke prodhuar vlera, sigurisht jam më të mirë. Dhe unë jam i lumtur që sot jam midis më të mirëve të bashkisë Vlorë. Bravo dhe kundimin dhe një. Jam i sigur që ju nuk jeni nga ta fëmijët që ju bezdis babai me këshila, po përkundra, zi digjoni. Jo të gjithë fëmijët janë kështu. Unë i siguroj që jo të gjithë digjojmë se që thuhet. Jo të gjithë bëjmë se që prindi do të duha. Ju vërtet meritoni të quhen e krenari e qytetit, sepse mbi të gjitha i bëni prindit tuaj krenar. Dhe jam i sigur që kush ka gjyshër, sot, kur të shkoj në shtëpi dhe të të qoj këtë certifikat, krenari e qytetit do të bëj që të ndihet mirë dhe të shtoj dhe disa vite jetë. Unë nuk të zgjasë pak me fjalimet të gjata, që zakonisht politikanët kanë për qef të bëjnë, por do ta filloj duke lexuar emra, sepse jam i sigurt që çdo emër që do të lexoj nuk është vetëm vlerë për atë që do t'i thuhet emri, por megjitha është vlerësi për mua personalisht, sepse ju jeni ardhmja e këtij qyteti. Dhe vetëm duke pasur një brez të ri të shkëlqyer, një brez të ri që investon për të ardhmen, ky qytet do të jetë në duart sigurta. Dhe ju jeni këtu ata që do të garantoni vazhdimësinë e qytetarisë vlonjate. Dhe unë ju falenderoj me zemër të gjithëve, një nga një. Po e filloj me Karolina Musagalliu. Drilon Madani.
është Leida Seraj. Kristela Visha. Aurel Merkohitoj. Elona Gjemalaj. Sepse ka ardhë një ditë zyrën time dhe më ka bërë dhuratë një piktur shumë bukur që unë e nxora dhe në Facebook, nuk e di kush nga ju e përdor Facebookun, të jeni të sigur që unë e përdor më pak në gjithë. Është më bëmë përshtypje kur erdhe në zyrë, sepse ishin dy motra, nga cilat një ka njëra që ka shkëlqyer dhe mua më vjen mirë, për ndjeshmërinë që kishin treguar për një objekt të cilit unë i kushtova rëndësi që në ditë e para të të qemi si kryetar bashkie, sahatin e Florës. Dhe më erdhi mirë që ashtu siç tek mua kishte ngelur në kujtesën nga familia ime sahati i qytetit, edhe unë me atë pak modestisht punë që bëra për të arrivën në punë, kisha ndezur në emocionin e këtyre vajzave, këtyre dy motrave, dëshirën për ta bërë piktur sahatin e qytetit. Dhe jam i sigur që kur në njëra nga këto të dyja do të bëhet kryetare bashkie, kur të bëhet e madhe, do të kujdese, po ashtu si unë, që sahati të funksionoj dhe të përpiqemi që qytetarët mos të dëmtojnë si që të tuan. Sepse vlerat do t'i lëmë këtu. Historia do t'ngelet edhe mbas nesh. Brezat duhet kujdesen për çdo vlerë që qyteti ka. Dhe mbi gjitha të respektojë gjitha ta që me mund dhe sakrifica prodhojmë njerës dhe personajët të tjilë si për vajzën mrekullueshme. Faleminderit shumë. Ana Muhameti. Normalisht që lënë që unë të ledzoja pak nga këto, për jam i sigur se do të ledzoj disa, sepse nuk do të lodhemi duke e bërë të gjë, duke menduar që lodhja e juaj për të arritur që ta merrni këtë shumë e madhe. Antonella Gjolla. Sediona Çopaj. Nela Pasha. Atëre, unë jam i sigur që ju të gjithë e dini, por mua më duhet që ta them pasi barova evra që më caktuan të lexoj, që këta fëmijë kanë vëmendjen e Bashkisë Vlorës. Jo vetëm për të thënë fjalë të mira, sepse nga ndonjëherë fjalët e mira nuk mjaftojnë. Por kam vëmendjen e tyre, sepse mbi të gjitha janë ndryshe. Sakrifikojnë më shumë, janë më të ditur, dhe të gjitha ata që kontribuojnë për ta bërë veten më të mirë, kanë të drejtë dhe të vlerësohen. Ata janë duke marrë në mbështetjen e bashkisë rrogën e tyre të parë, pavarësisht se modeste, për punën dhe mundin e derdhur. Për t'u dhënë të gjithëve mesazhin se mundi shpërblehet. Dhe këta fëmijë janë duke u shpërblyer pa
pavarësisht se në mënyrë modeste, për çdo sakrificë të tyre që sjell ata sot në këtë sallë dhe mua të ndihem mirë që ky qytet di të prodhoj vlera. Jam shumë mirënjohës për të gjithë ju. Ju faleminderit. Dhe vazhdojmë për të më përshëndetur nxënësit si dhe juve të dashur të pranishëm me këngëtaren Dea Tobo me këngën Simply the Best. Falenderojmë Deon për performancën e bukur, si dhe për përfaqësimin e saj dinjitoz në Gjeniu 7. Duke vazhduar me vlerësimet e tjera për këtë nxënës të shkëlqyer, ftoj në skenë nga Drejtoria Arsimore Rajonale Vlorë, zonjën Evgjeni Gjigaj.
Stella Janko. Gloria de Romemai. Albi Ismailai.
nostro.